Pas rreshjeve intensive në qarkun e Gjirokastrës, përfaqësues të policisë së shtetit ju bëjnë apel drejtuesve të automjeteve për shmangjen e qarkullimit të panevojshëm në ditët në vijim, pasi priten sërish rreshje intensive. Shefi i qarkullimit, Artan Tarka, tha se në bashkëpunim me autoritetet rrugore kanë bërë të mundur evitimin e problematikave kryesore në rrugë dhe se çdo aks është i kalueshëm. Shërbimet e policisë rrugore kanë qenë në teren në të gjitha ato pika ku ka pasur problematika. Por asim moment rruga nuk është blokuar, janë marrë gjitha masat bashkëpunim me autoritetin rajonar rrugor, si dhe subjektet private që mbikëqyrin rrugët dhe ato probleme të vogla që janë paraqitur, si për shembull në aksin rrugor Tepelen Gjirokastër në vendin e quajtur Shkallëzez ka pasur rënje inertesh në rrugë, por më njëherë kanë qenë shërbimet e policisë rrugore, kanë ardhur dhe mjetet e drejtorisë rajonale të rrugëve dhe kanë bërë më njëherë pastrimin e rrugës dhe nuk ka pasur asnjë problem për lëvizjen e mjeteve. Gjithashtu dhe në aksin Këlcyr Ballaban ka pasur rënje inertesh në rrugë, por përsëri në këtë rast është ndërhyrë nga autoriteti rajonal rrugor dhe janë marrë gjitha masat, policia rrugore është në krye detyrës për rritjen e sigurisë në rrugë dhe parandalimin e aksidenteve rrugore. Janë bërë kontrole të shtuara për rritjen e parametrave të sigurisë rrugore dhe shmangjen e aksidenteve. Ne do jemi në shërbim të qytetarëve me qëllim për të siguruar revizjen e mjeteve dhe parandalimin e aksidenteve rrugore. Në shkeljet që konstatohen më tepër nga shërbimet e qarkullimit rrugor janë mosvendosja e ripit të sigurimit, parakalimet e gabuara, mos respektimi vija të bardha në qytet, edhe përdorimi i celularit është një shkelje e cila është konstatuar shpesh dhe nga ana jonë goditet pasi një burim i shtuar i aksidentit rrugor. Gjithashtu Tarka bën apel për drejtuesit e mjeteve që të respektojnë me rigorozitet rregullat e qarkullimit rrugor, të shmangin përdorimin e celularëve, parakalimit e gabuara e të tjerë.